Unë dua të të bëj një pyetje ngacmuese, po duke ditur që ti kthen përgjigje me edhe me humor, dua të të pyes. Thuhet që nëse dikujt do ti shohësh karakterin, jepi pushtet. Po, shumë e vërtetë. Si mendon se mundet apo ekziston potenciali që ti të ndryshosh? Mos t'jesh me ky djali çunak po intelektual njëkohësisht që je? Unë në backgroundin tim un kam 14, më sot jam 32 vjeç, por prej moshës 18 vjeçare kam krijuar kompaninë time. Sot janë 4 kompani në 4 shtete, kam shumë vjetra të punësuar dhe besoj se kam pasur pushtet kur vjen puna tek statusi im si njeri. Dhe të gjithë bashkëpunëtorët e mi kam parë që un jam një shërbëtor i ekipit tim, nuk jam një shtypës.